Sot bëhen 2 vjet nga aksidenti fatal i autobusit Besa Trans në autostradën e Strumës, në të cilin humbën jetën 45 shtetas të Maqedonisë së Veriut, kurse u lënduan 7 të tjerë. Hetimet kanë përfunduar, ndërsa sipas autoriteteve bulgare dhe zëvendës krye prokurorit bulgar Borislav Sarafov, fajtori për aksidentin ka qenë shoferi, i cili gjithashtu ka humbur jetën. Në ndërkohë në Maqedoninë e Veriut, në gjykatën penale të Shkupit vazhdon gjykimi për këtë rast, në të cilin kompania si person juridik dhe pronari i kompanisë Bekim Haxhiu akuzohen për falsifikimin e certifikatës së licencës së autobusit, i cili në orët e para të 23 nëntorit të vitit 2021, duke ardhur nga Stamboli për në Shkup, në autostradën Struma të Bullgarisë, është aksidentuar dhe më pas është djegur. Prokuroria e Maqedonisë së Veriut theksoi se aksidenti ka ndodhur në territorin e një shteti tjetër dhe se hetimet janë duke u zhvilluar nga kolegët e tyre në Bullgari. Ata thanë se mund vetëm të parashtrojnë kërkesa për ndihmë juridike ndërkombëtare. 5 nga familjet e të vdekurve tashmë kanë kundërshtuar hetimin e institucioneve atje përmes një ekipi avokatësh. Autobusi Besa Trans është përplasur në rrethojën e autostradës Struma, në afërsi të fshatit bullgar Bosnjek, në orët e hershme të 23 nëntorit të vitit 2021. Pak para kryqëzimit Bosnjek, ai doli nga kursia, goditi rrethojat dhe më pas shpërtheu në flak, duke vrarë 45 njerëz, 13 prej të cilëve ishin fëmijë. Sipas akt akuzës, 41 vjeçari Bekim Haxhiu, si pronar i Besa Trans nga fshati Raqe, përmes shoferëve që drejtonin autobusin, ka përdorur certifikat licence që nuk është lëshuar nga Ministria e Transportit dhe Lidhjeve.